kam zonjë Mirela Kumbaro, ish ministre kulturës frankofone. Jem brama. Mirë se erdhët. Kam Monsignor Henrin, mirë se erdhët. Jem brama. Sa vjet në Shqipëri, Monsignor Henri? Apo thuashë 27 vjet. 27 vjet në Shqipëri. Tani nuk jeni më holandez, jeni shqiptar. Jam akoma holandez. Kam kuptuar edhe jetoj mjaft midis shqiptarëve që është i pamundur për të bërë shqiptar. Po viza nuk do na riktheni. Për fat keq nuk kam lindur këtu, po kam lindur në Holandë dhe do të pajtuhem të. Shqiptar nuk lind, nuk bësh. Po ju nuk do na riktheni vizat, Monsignor Henri? Unë nuk kam pushtet, Rudina. Ishte një shaka. Po gjithsesi, ju keni pushtet për të ndikuar. Të gjithë keni pushtet për të ndikuar dhe për të bërë gjëra të mira. Kam zotin Edmond Tupia, publicist frankofon, shkrimtar. Mirë se erdhët. Mirë se u gjeta, faleminderit që më ftuat. Kam zotin Alfred Kristuli, është drejtori i përgjithshëm i shërbimit zjarfikseve në Shqipëri. Mirë se erdhët. Do të kem pas pak zotin Pëllum Xhufi. Ndërkohë kam një lidhje me Parisin, kam zonjën Falma Fshazi, është studiuse, historiane. Falma, të kam në linjë? Po, këtu jam, përshëndetje, përshëndetje që studuarve tuaj të nderuar. Më ndodhi një gjë e çuditshme, kërkova Falmës që, të lutem, do doja ta bëja këtë lidhje jo nga dritarja e zyrës ku je duke punuar në këtë moment, por nga Notre Dame dhe më tha, unë e kam të pamundur të kaloj afër Notre Dame, nuk e përballoj dot. Çfarë ishte Notre Dame për Falmën që jeton në Paris, sa jeton në Tiranë me zemër? Unë para Notre Dame-it kam kaluar pothuajse çdo ditë për 4 vitet e doktoraturës, domethënë diku mes 2008-s dhe 2012-s. Të kalosh çdo ditë, patjetër që për te i kalimit, domethënë është një afeksion sepse janë biseda, janë kujtime, nganjëherë janë trishtime. Është malli që është derdhur në sen nga sytë tanë dhe është Notre Dame që na këshillonte gjithmonë me ndosht një farë mënyrë me praninë e tij shpirtërore. Aq sa ishte dhe një sigurie jona sepse ka një yll diku aty përpara Notre Dame që thon po e preke me kënd aty yllin do të rishte dhe do të rikthesh në Paris. U me gjithë mallin që kisha në fakt gjithmonë kisha një merak që shkoja ta yllit dhe e kisha si ritual, ndërkohë që ishte një gjë shumë fantastike duke parë Notre Dame-in. Mbrëm, gjithë kjo në farë mënyrë u shkrumbua para syve tonë me capanje apokaliptike, me një ndjesi si kur ndofta tashmë ka ndodhur diçka dhe erdhi fundi çdo gjëje, u shkrinë u dogjën para syve tanë shumë kujtime, edhe shumë shpresa, të them të drejtën. Jemi akoma, megjithëse është folur shumë, sepse literatura flet shumë për Notre Dame, po Parisi sot ishte një çikë si pa fjalë, ishte një çikë heshtur. Do me thënë, edhe fjalët e mija ju kërkojnë djesë mund t'jenë të pak të kufizuara për te i normalës. Si ishte mëngjesi? Dhe që ndodhi, ja, për shumëll, unë sot vi në punë dhe kisha një agent tjetër, emisioni, dhe bashkë me Anilën po flistim dhe thamë në sekund të ndryshojmë, sepse të gjithë po flistim për Notre Dame-in, ne jetojmë në Tiranë dhe sot biseda të gjithë dhe këtu në News 24 ishte rreth Notre Dame-it, po në Paris ishte në zyrën tënde, në kafen që kalon për ditë, në shpinë tënde, në që ndodhë dhe? Që nga metroja, në fakt, që nga, du me thëmë, diku rreth orës 8:30 më kam marrë metron, kishte një heshtje të çuditshme, busqeshet ishin super të brishta, ishin sikur ishin më tepër për të treguar që hajde kurajo, në fakt më busqeshin, kurse melankolia ishte diçka që sikur i takonte, ishte vëndi melankolisë, dhe nuk është se, kemi folur pak për Notre Dame-in, sepse nuk... Nuk çdo gjë ishte, ndoshta e thon, ndoshta jemi dhe përballë të gjithë ne që kemi jetuar me Notre Dame, po ndoshta edhe për te ne gjithë ato që kanë kaluar pak ose rrallë ose një herë të vetme në jetën e tyre dhe kanë parë mbrëm pamjet, besoj se kanë jetuar një traumë dhe ne sot e pranuam me njëri tjetrin që jemi në një pikë që duhet pranojmë që jemi të traumatizuar dhe nuk jemi në moment kur nuk flasim dot dhe nuk reflektojmë dot dhe ishte kjo heshtje që në fakt ka mbretëruar shumë të paktën në ambientet ku unë kam qenë në metro, në mbledhje, në klasa, domethënë në leksione, përveç se
temës që flitë i shkurt, saktë dhe mbaronte, ishte një heshtje e trishtushme, pak zbrasti në sytë dhe në shpirtin e se cili do të thëjë. Falma, unë të falenderoj që pavarësisht trishtimit ti solle pak qiell nga Parisi, këtu në studion e dritares, se ne në dritare kërkojmë qiell, edhe Notre Dame i vetë, po Parisi vetë, është ajo ikona që gjithë kur e përmendim, na krijon emocion, në çdo lloj kohe, në çdo lloj periudhe. Të falenderoj shumë që ishe në dritare, faleminderit. Gjithë mirat.